Þannig ég minna dús, það að perska einn bak þegar því þetta. Leon, můžeš k tomu, můžeš a ty jenom se dá, jo, a ty už zikoš, mírej si. Чаем дука? Nebrava Johnny. Tasha Scotty Jim Letahati. Shkojm? O jo. Ta e kemi marrë prej mritës, Leona ka marrë. Edhe ku do të shkojmë, shkojmë e këtë. Ta ka bli Leonin sot. Sot është ditë në parë që jemi në dusë dhe jemi të kaqë. Sot mëngjes, kemi ngrirë dorës,
si shpreve Leona ma njerët edhe një knaqë të gjithë ditën. Ta që është 12 i natës. Kjo është të tiri janë këtu. Leoni po flenë nësë është vonë. Me të përtejt jemi të natë shumë. Edhe njerës të janë shumë për njerës Shqipëri. Kjo është restorani poshtë, në këtë hotel është all inclusive, do me thonë gjithë shka është një vend. Me ty, me hangër, sa dush, është në kërë. është në me qëminin e natës hotelit. Sa do që tjetë e vrinë. Plazha vazhdojnë diri atje. Është shumë bukur të njës, diri lëllë, shumë bukur. Shohim nëse ditërinë apo karinë. Mirë me ngjezin nga dushi. Tash është ora 8. Mirë më njëzë Leona. Mirë më njëzë Leona. Kifre që në shumë një. Mirë më njëzë ka kifre, bërë, ka gjithë shka. Këto është me dhe gjithë shumë bukur. Edhe kanë gjithë atë mirë është.